Reci. Rekord, da se štite. Je mi bote? Po. Gde to? Ok. Je mi bote, je mi bote. Po, shkojmë kryetore. 5 sekunda, 5 sekunda. Ok. Të komunave të cilat janë krijuar në komunën e Trevizit, në komunën e Veriut, dhe pikërisht e nini 3-3-0-4-3 për kufit administrativ të komunave. Unë mendoj se këtë iniciativ është e drejt e qytetarëve që t'ju drejtuar kujtarit komunës për të marrë këtë iniciativ dhe këtë iniciativë të dërgoj në institucionet e Republikës së Kosovës, në qeverinë e Kosovës dhe qeveria e Kosovës do të përgatit iniciimin e kësaj kërkesës tonë në kuvendin e Kosovës dhe kërkoj nga komendohet e Republikës së Kosovës pa mashtërës e cilës parti i takojnë që të bëjnë realitet këtë kërkesë tonë për arsye se është shumë e arsyeshme, shumë e drejtë, shumë demokratike, shumë njerëzore, sepse ne kemi bërë pa mundërin që të jemi ata të bashkëpunojmë edhe me pjesën e veriut për të japë shërbime qytetarëve pa mbashkësirë se cilët nacionalitete në këto dy komuna, por komunat janë ndërtuar për të pasë shërbime për qytetarët nuk afruhe, por aja nuk ka qenë reale, nuk ka qenë aja që duhet me konë një kryetar i komunës në shërbim të gjithë qytetarëve, por ka qenë me drejtgjinë të Beogradit dhe ne kërkojmë që qeveria Kosovës të bëndët për arsye se ne dëshkojmë institucionet tona të Republikës Kosovës, institucionet lokale po të qëndrore, të njohin shtetin Republikës Kosovës, të njohin qytetarët e Republikës Kosovës, të njohin qytetarët si të gjithë pa dallim nacionaliteti. Ne këto në veri nuk e kemi pas këtë, jemi munduar të afrojmë bashkëpunim, jemi munduar të afrojmë edhe mbështetje të fuqishme që të ndinë procesin, të ndinë fuqinë ekzekutive komunale, gjithë qytetarët të njohin dhe kjo nuk ka ndodhur. Për këtë, ne kemi marrë këtë iniciativë dhe kërkoj fuqishëm edhe për qeverisë, edhe për parlamentin, që kjo të bëhet realitet. A ka ndonjë pyetje? Po? Ne devalonim i dërsaqit. Me gredara kemi bisedu edhe me zotrin Batsolli para prakisht për këtë idejën e ju. Ata është i njëftun para prakisht? Sigurisht që po. Ne kemi biseduar dje me ta. Sigurisht që është në përkraja, për asyri se edhe zotrin Batsolli për dhe zëtë liderët të jenë janë të vëdi shumë se situata në pjesën e verit prej e themelimit e komunës nuk ka qenë aktive, nuk ka qenë
aja që një duhet me cilë dhe që kam parapoa edhe ata në planet të sarit, dhe e zote beshë në pasur dhe tim të opë dhe zëtë dhe dhefës. Unë mendoj se kërkesa qytetarëve, dhe ata e më thirru të ndëgjoj qytetarët. Sovrani këti vendi është qytetarë. Dhe ne duhet të jemë gjithë ne, si pushteti lokal dhe vajtë qëndrorë, që mos të lojmë poplën në mshirë dhe Zotit, po të jemë ata të cilët jam në shërbime, sepse i thirrën për shërbime. Dhe shërbimet të do t'ja pruhen edhe shteti Republikës Kosovës në nivelin qëndror, pa i lokal, do t'jep në shërbim të qytetarëve. Dhe nuk e besoj që kush del mbi poplën, sepse orë që zgjedhën ka poplën dhe do t'jep ndëgju poplën. Ne e dim situatën në pjesë në vërinë, ne e dim kërkesën e tyre, ne e dim e lejdet e tyre që ka ndasht me pastru pjesë në vërinë. Dhe ne e dim shumë mirë këtë, përndaj ne e me mundu o thashtë të bashkëpunojmë, kemi marrë gjithë ta masën, për në bashkësin të rëkëntare, po kone pa mundë që arritë dërë me talit edhe të dhejtëm në të kretë, në të keqën, e qytetarëve, edhe të verivë të dhe t'ju. Me pas për krajnë atë presidentit? Unë mendoj se cili ajë që mendon në të mirë të qytetarëve, dhe unë nuk e besoj një lider, qoftë kryetari shtetit, apo qoftë ministër, apo qoftë kryetari partisë, apo qoftë kuvendari i Republikës Kosovës, që nuk e dëshiron të ndihmoj qytetarët dhe zërin e qytetarëve që së ndëgjon. Unë mendoj se gjithë do të jemi ne për të quar proceset përpara, për arsye se populli e don këto dhe populli është mbi gjithë, është sovrani. A keni vlerësu edhe a keni mendu mirë këtë iniciativa? A mendoni që sërbet do t'i bindën kësa iniciativë e që një kërdi e që ata të shësa vite nuk i bindën, nuk paguajnë taksa shtetitorë? Dërisa na t'ju japëm të drejtë që ata mos të zbatojnë ligjët e Republikës Kosovës dhe mos të bashkëpunojnë me qeverinë e Republikës Kosovës, ata ja bojnë një gjatë të tilë. Po tanit duhet të dinë gjitha ta që ka marë votën e poplit, se Republika Kosovës do të shtrihet në gjithë teritorin e saj, pavarësisht në cilën lindje në jug apo në veri, sepse është në interes të gjithë qytetarëve që të shtrihet ligji, ligji është mbi gjithë, dhe ai që prek ligjin, sigurisht do të nënshkruhet. Faleminderit, kryetar. Faleminderit, Zotëriu. David. A kine pyetje? Mos kjo se shpërndarë.